për arsye të përfitimit politik? Unë nuk jam no name. Jo no name, po them, ku ka dalë më herët? Po lem ta vë përgjigje. Unë jam Faton Peci, unë nuk jam no name, as nuk jam portali no name. As nuk bëj mashtrime, manipulime edhe konstruksione të paqena si Lumir Abdixhiku. Me thirë fermere, me thonë dele dhe shpif se ke marë grantin. Po Lumir Abdixhiku nuk pa akuzën tani për vrasje politike dhe për përfshirje. Po shpifje o shpifje. Do të tash, okay. Po shpifje janë nivelit ma senzitiv, pajtuna me thonë. Kjo është shumë e rëndë, zoti Peci. Çështja është që kur nuk e kisha fol këto, në rasin në vazhdimësi, zoti Pacolli nuk është bërë përpjekje me mshit moral. Në një moment, kur mu ka kujtu që e ka dalë, e kam edhe që informacion, po pse nuk ja thomun ati kur ai s'ka kur gjë kundërmeje, përveç që unë e kom hangër një darkë në shpinë e Bexhet Pacollit, që publikisht po bëj apel t'ia qet çmimin, se kum i shit shpinë e babës edhe kum ja kompenzu. Kërkim falje krejt për krazë votuesve të mi, që kam shku atë ditë, në mënyrën që kam shku, hajde në zyre, hajde pi zyres, që kanë veternik, veternik, që kanë veternik, po ka katë shpia. Edhe në krejt këto gutimin, unë nuk e kam asnjë farë ploni, as të fushatës, as para fushatës, as mas fushatës. Në vazhdimësi ai më është vërsul, kryesisht kur unë kam pas ballafaqime, konflikt idesh e konceptesh me Isa Mustafën, ai zakonisht atje pi korneri, atje edhe është interesant, jam ministri vetëm me të cilën ajo marr. Përveç ministrës punëve të jashtme në disa raste, do të thotë në fokus, unë kur s'kam pas fare interesimi për sektorin e bujqësisë pe zotit Pacolli. Gjatë gjithë mandatit, unë kam qenë shënjestra e ati deputeti. Ka deputet tjerë që mirën me krejt. Aden edhe kënë regull. Një informacion të tjilë qëpare e keni ju, do të nduke shumë largë prokuroria për të vrapu sa më shpejt me i qu këto informacionin e prokurori, edhe sa do fakte që mund të mbledh, me i mbledh dhe me deponu, sepse nuk është qështje... Unë e me marë dosje të instancave drejtsis me i qunë në... Jo, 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 nëse ke informacione, ti shkojnë të paktën që ato informacione i deponon e prokurin, sepse është qështje të jetë rëndësishme, më rëndësishme se qëfar do grandi, se qëfar do projekte që mund përplitet në ministri, sepse bëhet fjallë për brasje të njerëzve të jetë mëdhej që kanë dhënë për kitë komë. Dhe këto gjera nuk duhet me ullon e ekskluzivitet. Këto gjera duhet zbardhen edhe mos pritet as pa koha përshatës. A është kjo ekskluziviteti që do t'jepet mundësia zonës Gërvallat të fletë, sepse asa i takon, për shkak që ajo është e bia i zonë Gërvallat? Unë nuk e di se kur mundet me dalë ekskluziviteti, ose informacionet e tjera, a delë mas një janë.